Poeti dhe përkthyesi korçar Arean Kallço vjen me dy botime të reja. Lirika për ne është një libër me poezi që vjen si një bashkëpunim me poeten italiane Stefania Romito, për të cilën jam vlerësuar dhe me çmimin special atë të ekselencës në konkursin Verbum Landi Art. Lirika për ne do të thotë që një lloj binjakëzimi, një lloj lidhje midis dy autorëve, të cilët në këndvështrimin e vet për dashurinë, për jetën, sjellin lirikat e tyre pikrisht për të bërë të njohur dhe dy kulturat, për të bërë të njohur dhe dy mentalitetet, për të bërë të njohur dhe dy autorë të cilët kanë të përbashkët pikrisht vargun. Libri i dytë është Eleonora Duze, Il mito di una dea, që sjell historinë e jetës së një prej aktoreve më të mëdha të shekullit të kaluar. Në rastin e mirë dhe ne nga qyteti ynë të merrni pjesë dhe të jepni mendimin tonë për një nga aktoret më të mëdha të shekullit të kaluar me origjinë italiane. Dhe miqtë tanë italian menduan që një kontribut edhe shqiptar bën më të afrushëm dy brigjet, Shqipëria dhe Italia. Kështu që ishte kënaqësi në bashkëpunim me drejtoren e bibliotekës së qytetit zonjën Jorida të jepnim kontributin ton për aktoren e madhe italiane. Arean Kallço numëron mbi 35 botime në gjinitë të ndryshme dhe një pjesë e tyre mund të lexohen online në portalin amazon.com.